veç zonin ja kini ni gurbetit, sidomos ju krejt. Baba o kon, s'un e ka majt u kthy. A ju dy nuk jeni kon, ju veç zonin ja kini ni. Vetëm një mue, unë ju kallzoj për gurbet. Se unë atje nuk jetoj, po punoj. Ditë t'bardhë nuk shoh me sy. Një ditë e kam n'javë pushim, edhe atë m'duhet me shku me ble harq, me shku, mi shku, mi la qëto tesha, e me me dhe një kohë në aksham me mujt me pa një shok. Unë atje gjithë ditën punoj. A ju këtu? Marre s'po ju vjen. Gjithë ditën e lume në kokërr shpinës. Unë, si dush me di ti, kur bi me flet, ju dy, dilni bashk, shkoni me lujt te gërxhia, sha, ku dreqin e di se shka luni. Edhe nja po ja tham, pi punës, më shkoi edhe koha meta pa martu. Vi këtu, foli me miq, traktori s'ban, arat shkret, që më ka ardhë inati kur i kam pa, vetëm një mu që shko marrë në shpi. Se ta kisha dit, kur nuk isha ardhë. Nuk folni me miq, ej, marrja zotit, me miq mos me fol. Pse? Pse të nej gjithë ditën. Më tha, i thash, pi tham, pi thojke. Merrne mara, merrne mara, punoni, ej, punoni. Edhe mos u prishni me njerin e juv. Unë po ju tham, mos u prishni me njerin e juv. I keq, i mirë. Për të mirë e për të keqe, qaj ka me jav çel derën.